zbardhet një prov trondice për zgjarret që do gjën Athinën. Një gabim informimi i një informacioni duket se ka shkaktuar tragjedi në Mati, Greqi, ku qindra persona u do gjën të gjallë. Helikopteri që kontrollon të zonën për zgjarret i ka pikasur flakët që në orën 17:30 të pasdites dhe ka dhën alarmin. E regjistruar kjo me zë. Por autoritetet, jo vetëm që nuk e kanë vlerësuar atë për ta shuar, jo vetëm që nuk kanë urdhëruar një evakuim të organizuar të njerëzve, por janë treguar të paaft për ta menaxhuar situatën në momentet e fundit, duke i lënë për orë të tëra viktimat në mëshirë të fatit. Këto fakte po dalin në dritë tani hap pas hapi me zhvillimin e hetimeve. Mediat greke bëjnë të ditur se dosja e hetimit po mbushet me fakte dhe prova. Zjari kishte nisur që në orën 16:30 dhe ishte ndarë në dy fronte, sipas trilleve të erës. Ka foto shumë shqetësuese që janë bërë nga helikopteri dhe janë dërguar autoriteteve me qëllim që të merrnin masa.